Dikush, urdhno, çka ke ardhë, plus me atë karrike këtu. A live janë qëta të fola? Pasha shpirtin e nënës të menu që playback. Apo- Qaq fol që i rrjellshëm si bilbyla, rap pyetën trap. Si të nis, rap, tap. A një moreve, a një dol ma herët keni bisedue. Neve kemi bisedu qysh za studimeve, kemi lexu shumë, që ti duhet Je, po, vëlla. ta kuptosh. Jo, vëlla, keni lexue shumë. Jo, keni lexue, po. Jo, vëlla, po. Agimi ka qenë një prej studentëve absolutisht më të mirë. Edhe Kjo ka emrin e mirë Agim, dramaturgji. Se me vetë për zyti cili Agim, ti më shpe thonë Agimi bre profesori. E më shqip pengoj, edhe ky joni shqiptar, apo? Po, Si, po, jo, vëlla, po, shqiptar. po. Se unë, fal, profesor. Bile pak kam- me lyp gati ka hlapi jët atje. A po, a? Del. Ja, kështu, se rronjen nga vushtria. Na jem tash, ka gja rrojt si pilopi, E çka ani ke na i me dalë me qy... këtë karrike ti aty? Urdhno? Çka ke dalë me atë karrike? Na jem bash interesant, i erdha ti pe edhe vet, javën e kalume që erdha, po dyqysh vet karrika, Hajt, po hajt, të ngreke, A po po të ngreke, a? A, urdhno? Merra atë karrikë, masi ti pe ban mas vete, ulu ku dush, mos na pengo këtu. Ka dalë se unë i kom bo do vjet, e qa kom jet ti flas bila, bëdin se tani kur shkon Sofia, tani thuni që shin, nuk i mzirëm kur gjë një fjala, diçka, të flas diçka me aqëm se erdha me fol, diçka me aqëm besoj që edhe profesori ka qef, me ngu për një plake, se do stane që din, se kanë thonë, plakut mos janë ngë fjalët, po ngëja Jo, mos janë nga ato tjerat, po e ngoja fjalët, kanë thonë. Për përzin gjithë. Për me? Po, Se di vëlla pleqve tonë, ja u kemi ngu ma shumë që ato, bile ma shumë dera qele rrike. A predikatora, çka tashi se na ke... Jo, ke na jem po- shpinën Je drejtu publiku. Veç jam të i këqyrë seri qitë popull, qitë milet. Tashi, a populla milet? Edhe popull edhe milet. Edhe vetën e këqyra seri pak ma herët. Ku ashtu? A, pas qyre. Anë pas qyre, e, mirë. Kesh të me numër e zëtë se më kam lidhë që të me shpërthyje. Se që shtojnë, mos me të folë goja të folë që kamigjes. Kesh të menu e mërë zëtë. Në kohet ma shtira, në kohet ma trona, Po. në kohën e luftës, kena pas dashni ma shumë. Kena pas në kohën e luftës respekt ma shumë. Ku e bëjsh ja dashni në A? kohë të luftës? Ku e bëjsh ja dashni në kohë të luftës? Po në kerrën shpijën, po drë me gjithka. Po tash ku e bëjshin, bëj. Po, se në kohë të luftës, prej 100 martesave, mas shumë të dy u ndashin, edhe ato ndarje ishin me Zotin arut ku me diçka. E sot, 5 martohen, 10 ndahen. 6 martohen, 12 ndahen. Në kohën e luftës, kena pas respekt ma shumë. Në kohën e luftës, dorën më e kena pas mas lirë, dorën e kena pas mas lirë. E tash kishe fitum luftën, kishe mlidhë men, qato men qaj patëm, edhe qato i hupëm. Tash, ven kishen këtë liri me pas dashni ma shumë, ven kishen këtë liri me pas respekt ma shumë, ven kishen këtë liri me lëshu dorën, po ja, ju ka rrok dora gërsh, veçanina në veri, pi ju lëshuhet, se për ndryshe në hamam, në hamam, marrë do të më ardhë. Oj, Sofi, Urna? na tranove më i çka ki kështu? Unë nuk ju tranova, unë ju gjeta trend. A? Dikush, urdhno, çka ke ardhë, plus me atë karrike këtu? A live janë qëta të fola? Pasha shpirtin e nënës të menu që playback. Apo- Qaq fol që i rrjellshëm si bilbyla, rap pyetën trap. Si të nis, rap, tap. A një moreve, a një dol ma herët keni bisedue. Neve kemi bisedu qysh za studimeve, kemi lexu shumë, që ti duhet Je, po, vëlla. ta kuptosh. Jo, vëlla, keni lexue shumë. Jo, keni lexue, po. Jo, vëlla, po. Agimi ka qenë një prej studentëve absolutisht më të mirë. Edhe Kjo ka emrin e mirë Agim, dramaturgji. se me vetë për zyti cili Agim, ti më shpe thonë Agimi bre profesori. E më shqip pengoj, edhe ky joni shqiptar, apo? Po, Si, po, jo, vëlla, po, shqiptar. po. Se unë, fal, profesor. Bile pak me kam- lyp gati ka hlapi jët atje. A po, a? Del. Ja, kështu, se rronjen nga vushtria. Na jem tash, ka gja rrojt si pilopi, E çka ani ke na i me dalë me qy... këtë karrike ti aty? Urdhno? Çka ke dalë me atë karrike? Na jem bash interesant, i erdha ti pe edhe vet, javën e kalume që erdha, po dyqysh vet karrika, Hajt, po hajt, të ngreke, mos na pengo- A po po të ngreke, a? A, urdhno? Merra atë karrikë, masi ti pe ban mas vete, ulu ku dush, mos na pengo këtu. Ka dalë se unë i kom bo do vjet e qa kom jet t'i flas bile, a po din se tani kur shkon Sofia tani thuni që shin nuk i nxirrëm kurgjë një fjala diçka, të flas diçka me që më se erdha me fol diçka me që më besoj që edhe profesori ka qef me ngu për një plake, se do sane që i din se kanë thonë plakut mos janë ngë fjalët, po ngëja Jo, mos janë nga ato tjerat, po e ngoja fjalët, kanë thonë. Për përzin gjithë. Për me? Po. Se di vëlla pleqve tonë, jau kemi ngu ma shumë që ato, bile ma shumë dera qele rrike. A predikatora, çka tashi se na ke... Jo, na jem po... Je drejtu publik. Veç jam të i këqyrë seri qitë popull, qitë milet. Tashi, a popull a milet? Edhe popull edhe milet. Edhe vetën e këqyra seri pak ma herët. Ku ashtu? A në pasqyre. A në pasqyre, e, mirë. Kesh të me numër e zot se më kam lidhë që të me shpërthyje. Se që shtojnë, mos me të folë goja të folë që kamixhës. Kesh të menue more zot, në kohët ma shtira, në kohët ma trona, Po. në kohën e luftës, kena pas dashni ma shumë, kena pas në kohën e luftës respekt ma shumë. Ku e bëjsh ja dashni ju në kohë të luftës? Ku e bëjsh ja dashni në kohë të luftës? Po në kerrën shpijën, po drë me gjithka. Po ta shtuar pa ishin, pa i... Po, se në kohë të luftës, Prej 100 martesav, ma shumë të dy u ndajshin, edhe ato ndarje ishin me Zotin na rujt ku me diçka. E sot, 5 martohen, 10 ndahen, 6 martohen, 12 ndahen. Në kohën e luftës, kena pas respekt ma shumë. Në kohën e luftës, dorën më e kena pas mas lirë, dorën e kena pas mas lirë. E tash kishe fitum luftën, kishe mlidhë men, qato men qaj patëm, edhe qato i hupëm. Tash, ven kishën këtë liri me pas dashni ma shumë, ven kishën këtë liri me pas respekt ma shumë, ven kishën këtë liri me, me lëshu dorën, po ja, ju ka rrok dora gërsh, ve veçanina i veri, pi ju lëshuhet, se për ndryshe në hamam, në hamam, marrë do të më ardhë. Oj, Sofi, Urna? na tranove më i çka ki kështu? Unë nuk ju tranova, unë ju gjeta trend. A?